26 partit vogla i arritën qëlimit, për të cilin umlothë edhe trueza në fillim jave. Ato ja dollon të bindin dy partit më mëdha në lidhe me ndryshimin e sistemi të zjedhore dhe disa kërkesat të tjera të cilat do t'i paraqiten Komisionit e Reformës Zjedhore të ka atributet ligjore të bëjnë dërhyrje në kodin zjedhore. Pas miratimit të këti dokumenti një dit më par nga kryetari Parti Socialiste Edi Rama, a i është firmosur edhe nga kryeministri Sari Berisha, një herazi dhe kryetari Parti Smo të në pushtetë. Kjo bë e ditur nga dy bashkartu e si dhe draftit me kërkesat e partive të vogla, Pascal Milo dhe Arijan Madhi. 26 parti politike, parlamentare dhe jo parlamentare, duke përfshirë këtu edhe dy partite më dha, kanë rënda dakord që ti përcjelin Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedorë, disa propozime për përmirësimin e kodit zgjedorë, në dritën edhe të propozimeve që u bën në tryezën e partive parlamentare para dy dytësh. Endërsa Zoti Berisha ndodhet në Shëba A për një vizit zyrtare, duket se e ka dhënë firmin e ti të aprovimit pak para nisjes. Një nga në kërkesat themelore të partive të vogla mbetet ndryshimi i sistemi të zjedhorë. Ato kërkojnë që sistemi aktual, proporcional e rajonal, të korektohet me proporcional komtarë. Një nga kërkesat e tyre mbedet edhe ullja e pragut elektoral, si për partit politike, ashtu edhe për koalicionet, duke marrë në konsiderat sistemin aktual zjedhor, me ndryshimet e mundshme të formullës së shpërndarje së mandateve, ashtu edhe me respektimin e trendit të peshës politike të partive të vogla. Një tjetër kërkes e partive të vogla, mbedet ajo për sankcionimin e aksesit të plot për vëzhgimin e procesit zjedhor nga të gjitha subjektit konkuruese në zjedhje. Por, kodi zjedhor pritë të pësoj edhe disa ndryshimet të tjera në lidhe me verifikimin e kartave të identitetit në procesin e votimit, një qështje për të cilën kanë rëndakord dhe dy partit e mëdha, pa ndikimin e partive të vogla. Të gjitha këto pretendime kanë hasur mjaf debate pas zjedheve të vitit 2009, ku aplikua për herë të parë sistemi zjedhor proporcional e rajonal, pasi dy partit e mëdha e ikshën vendosur këta me një marveshe mes tyre në prill të vitit 2008. Partit e vogla e kundushtuan kalimin nga sistemi majoritar i korektuar në proporcional e rajonal, me argumentin se a i favorizon dy partit më dha në dëm të partive të vogla. Gjise pas 4 viteve, por në të njëtin muaj, partit e vogla kanë marra aprovimin e demokratve dhe socialistve, se sistemi zjedhor do të ndryshojë sërish, duke e korektuar atë aktualin me proporcional komtar, për mes të cilit zjerojt harta e partive që hynë në kuvend.